22 prilli është 100 vjetori lindjes së piktorit Ibrahim Kodra. Kjo datë nuk shënoi asnjë aktivitet në institucionet tona të artit. Përkujtimi i tij u prit gjatë javës nga dy aktivitete që kaluan në Eshtje. Nënkurimin e profesorit Gazmet Leka, studentët e Fakultetit të Arteve të Bukura hapën një ekspozitë në Ishëm. Një tjetër u hap nga Fundacioni Ibrahim Kodra në shkollën me të njëjtin emër. Në të dy aktivitetet në Durrës, organizatorët nuk e ftuan njëri tjetrin. Kush shkon pa ftuar gjën pa shtruar? Shkak është mospajtimi i tyre për eshtrat e mjeshtrit. Fatos Fasliu, miku dhe kuratori i testamentit, thotë se po arrihet marrëveshja mes banorëve të Ishmit që kundërshtojnë zhvendosjen e tyre në parkun e liçenit artificial dhe fundacionit që këmbëngul në përmbushjen e amanetit për të prehur në Tiranë. Ky është fakt pozitiv, jemi në kontakt me këshillin. Se deri dje ato nuk pranoshin. Racionalisht do të gjejmë një rrugë zgjidhje, duke pas pasur gjithmonë dëshirën e Maqedonisë. Deri në arritjen e saj, Galeria Kombëtare e Maqedonisë në bashkëpunim me ato të Kosovës kanë përcaktuar 12 majin si ditën e hapjes së një ekspozite të madhe. Me disa vepra të pashfaqura më parë të Ibrahim Kodrës, nuk mund të themi të njëjtën gjë për galerinë tonë të arteve. Ndofta me ndryshimin e drejtuesit të institucionit kanë qenë para përgatitur. Jemi në kontakt të vazhdueshëm me Galerinë Kombëtare të Tiranës, besoj do të piqen kushtet, do të ekspozohet këtu.